Një nga evenimentet më të rëndësishme ndërkombëtare kulturore të këtyre ditëve është Festivali i Filmit në Venecia. Ky festival i njohur jo vetëm për prezantimin e projekteve të mëdha filmike nga kinastët, por edhe për shfaqjen që durojnë aktorët dhe artistët që do të jenë prezent në tapetin e kuq. Por këtë vit do të ketë edhe një prezencë zyrtare shqiptare. Nuk po flasim për një film, edhe pse ende nuk e dim nëse do të ketë një projekt të tillë shqiptar, por po flasim për modelen Benia Danishani, e cila ka bërë me dije se së fundmi ka marrë një ftesë nga festivali dhe do të jetë pranishme në 5 shtator. Ish-banorja e Big Brother shpreson që të përfaqësojë si duhet Shqipërinë. Prania e saj duhet jetë mes dhjetra modeleve të tjera nga gjithë bota që zakonisht janë të pranishme në festival, ndërkohë ende nuk dihet nëse do të ketë ndonjë tjetër prezencë shqiptare në Venecia.